Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, gjatë një takimi me strukturat e PS-së në njësi numër 9, bëri një paralelizëm mes karantinës për shkak të COVID-19 dhe ngjarjeve të vitit 1997. Veliaj tha se karantinën e parë e ka prodhuar Sali Berisha në 97-ën, ku shqiptarët u mbyllën në shtëpi për shkak të plumbave. Më kujtuan nostalgjia viteve të shkollës, edhe në vitet e shkollës tonë ne kemi qenë gjenerata 94-98. Ne kemi kap karantinën e parë, që ishte karantina nga plumbat. Karantina vitit 97, vitit shmëndur ku vlonte kallashi nëpër Tiranë. Edhe ajo ishte karantina e parë ku atëherë nuk kishim këto online-et, edhe këto mbrokllat që ne ndiqnim mësimet. Atëherë vetëm TVSH-ja kishte një emision modest që ne mos u mbisnim mësimin. I ishte një moment polarizimi, gjithë sheshi Skënderbej vlonte nga protesta, sepse ishte viti ku kishin kolapsuar piramidat, ne dilim nga kangjëllat, kemi qenë që në atë kohë aktivistë ku thonim, ka gjë që nuk funksionon, ka gjë që nuk funksionon në një vënd ku presidenti, në atë kohë Saliu, thot, i keni parat e sigurta dhe ku firuan parat, ku avulluan lekat, ka gjë që nuk funksionon, ku mira gravishen me dzezat se shqiptarët vriten me njëri tjetrin. Ka një gjë që nuk funksionon, ku dikush bën politik duke përçar veriun me jugun, të ardhurit me ata që janë Den Babaden, fshatin me qytetin, ka gjë që nuk funksionon. Dhe sot e kësaj dita, ne diskutojmë rikthimin e tretë të Saliut. Në vijim, Veliaj tha se dhe vetë demokratët nuk e duan rikthimin e Berishës në pushtet për mes Lulzim Bashës. Lajmi mirë, është edhe vetë demokratët nuk e diskutojnë. Ndaj kanë krijuar 5 partit tjera, se as ata vetë nuk besojnë dot, që mundet në vitin 2020 të rikthehet prap Saliu, e të rikthehet prap gjumin Tiranë, të kthehet prap stili gënjeshtrave dhe i mashtrimit. Veliaj ka ironizuar edhe kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi, për të cilën tha se halli i saj është si të shpëtoj banjot për macen. Nëse një grua e LSI-s ka hall, ku do të çojë fëmijën në shkollë ke rënë derata, apo kur do bëhet gati Samiu, apo kur do jepet dëm shpërblimi, apo kur do bëhet shtëpia re, dhe nuk ka hall sa banjo duan për macet, pa jo që e ka më shumë si ne se sa Simona. S'ka asnjë arsye pse mos flasim me të vinë forcën tonë.